përgjithsisht në Kosovë. Treza në treg është në muaj maj dhe qershor. Ndërkaq tash jemi në muajin gusht. A është një kultivar i veçantë? Po, ky është kultivari Albion dhe jep deri në 3 rendimente brenda vitit. Më thon prej qershorit kur ka filluar rendimenti i parë, tash jemi në dytin dhe deri në tetor kur bie borë, kur marrin temperatura shumë të ulta, jep rendiment ky varietet. Kërës për kasha qenë, për ka bëston që të kokulli, e të pjetë një edhe pëmë tjera, vjen për të dhimi anë botë kërë kërë kërë. Për kundra zi, ka për parësit e veta se ka munges drejtës edhe kërkojnë. Nëse jo si e prekst, atëre për kërpunim kërkojtë shumë. Ju punoni? Po, unë jam studentë në fakultetin e bujtësis nivelin master në pentari, në po kam edhe dy pemishte. Këtë me drejtës kam fituar grant prej Mesejdin, ndërsa kam edhe njedër fituar prej grant prej Ministrisë Bujtësis. Mirë po, aktualisht me drejtës jam duke fituar më shumë se sa me njedër. E, që ka thoni ju për ata që thonë që nuk ka levërdi punohet? Ka syrë që i kine pishtojnë bashkëtarët e ju? A është një ftesë, a është një dëshmi që nga puna nga gjerë, sa mund të punohet dhe mund të jetohet në Kosovë? Bujtësia është një alternativ shumë e mirë për me hinë në biznes edhe ka fitim shumë, po veç të me ditë taksisht me cilin kulturë, me startu që me pas një bazë mirë. Mjedra është shumë e mirë, mirë po puna që kërton mjedra është shumë e madhe se sa dreza. Dreza edhe kultivohet më letë edhe momentalisht po shqitit më shtrejtë. Sa superfaqe keni me drezë? 5 vetare. Po. Ma shini mundësine gjejmi superfaqe? Besoj që po.